Për ta shënuar ditën e ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë, si rëndom, edhe këtë vit, rjeti OJQ Vavoneti bëri bashk institucionet lokale dhe pjestar të këforit Amerikane FSK-s për ta pirë një kafe së bashku. Në një kafene afër komunës, umblodhen krerët të qeverisë lokale të Ferizajt, ata të Vitis, shoqëria civile, policia si dhe shumë mysafir të tjerë të sferës politike dhe kulturore në këtë komunë. Përfaqësues të Vavonetit thanë se ideja e këtij takimi është që sot kur Kosova shënon një datë rëndësishme, politikbërësit e Ferizajt të mblidhen dhe bëjnë një bisedë të lirë, të shoqëruar me nga një kafe miqësie. Sipas tyre, bashkëpunimi ndërmjet partive politike, pozitës dhe opozitës nuk lë shumë për të dëshiruar. Ndërkaq pjesëmarrësit e aktivitetit thanë se ftesës ju përgjigjen me shumë kënaqësi, duke cilësuar Ferizajn si vend të tolerancës në të gjitha fushat. Po punojmë për çdo ditë, që edhe ne jemi pjesë edhe e Evropës, po edhe e forcës Aliansës Veri Atlantike, e cila me rastin e Kosovës ka treguar vlerat e larta, edhe morale, edhe njerëzore, për shpëtimin e njerëzve të pambrojtur dhe civilve, siç është rasti me Kosovën. U mendoj që jo vetëm këtë ditë, po gjithmonë do të jemi mirënjohës dhe falenderues ndaj faktorit ndërkombëtar i cili ka qenë drejt për drejt i lidhur me lirinë e Kosovës, me pavarësinë e saj e tash edhe me sigurinë e përgjithshme të Kosovës, cilën ne do ta zhvillojmë bashkë me meç ndërkombëtar duke kultivuar partneritetin dhe besimin e ndërsjellë, natyrisht edhe duke eliminuar dukurinë negative që shpesh herë na çfaqen neve si një shtet i ri, një shtet i breshtë në Evropën, në këtë pjesë të Evropës. Natyrisht se të reflektojmë dhe përkujtojmë gjithë ato aliancë euroatlantike që kanë intervenuar në mbrojtjen e popullit të pafajshëm të Kosovës, përkujtojmë ditën më të mirë që i dëlën zëta të dhejët në atë këtë pështirë, përkujtojmë martërët dëshmurë që të vërtet e kanë dhonë atë mas sublime në jetën për lirinë e Kosovës, përkujtojmë gjithë ata veprimtarë që kanë punu natyresh me pandë edhe me mund në shërimin e Kosovës, në veçanti falëndërojmë forin Amerikanë, pasi që edhe jemi sektor Amerikan, në kuptimin më të mirë, jo vetëm në pjesën e ndihmës që na i ka dhënë, por po vazhdojmë në dhon edhe në shtetin ndërtim. Natyrisht ambicitë tuaja edhe si komuna nuk i mshefmi, përveç se i bëjmë detyrat e shtëpisë, edhe do t'i bëjmë bashkëpunim fort ngushtë, por kujtojmë këtë datë historike, edhe ditën e fillimit të bombardimeve, edhe ditën e çlirimit. Ne ambicitë tuaja do t'i shprehemi se sigurisht shpejt edhe ushtrinë tuaj do ta kemi përpara trupave dhe shteteve të Aliancës Euroatlantike, natyrisht edhe integrimet e tuaja do të kenë kuptimin në Aliancën Euroatlantike shumë më. Pjesëtarët e këforit Amerikan në Bon Stil u shprehën të nderuar nga ftesa për këtë kafe miqësie, me çrast përveç falënderimeve për institucionet e Feriz dhe të Vitis, u zotuan për bashkëpunim të mëtutjeshëm me banorët e kësaj ane. Pas këtij takimi, delegacioni vazhdoi vizitën në kazermën e FSK-s në Ferizaj, vendin i cili vitin 1999 si kazermë serbe u bë saku i parë i raketave të NATO-s. Përveç punës së përditshme dhe sektoreve që funksionojnë në këtë kazermë, e prorët e FSK-s i njoftuan mysafirët edhe për planet afatshkurtura. Shefi shtabit Fadil Hoxha tregoi se së shpejti objekteve të FSK-s në Ferizaj do t'i bashkangjitet edhe një konvikt i ri. Ku kemi pas jetorët moderne, kemi pas pajisjet moderne për akomodim të gjithë pjesëtarëve, kemi pas hapësirat mjaftueshme për akomodim të gjitha pjesëtarëve që morën pjesë kursat tona. Sepse tash kemi takimet për ta kujtuar 24 marsin ditën e ndërhyrjes së NATO-s në Kosovë, Avonetën ton ta shëndroj në një takim tradicional për vitet e ardhshme, duke shtuar edhe aktivitetet e tjera kushtuar kësaj dite historike për Kosovën.